Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Si të kove? Mirë, mirë, falenderit. Ti si të kam, a e mirë ti? Si ndihesh? Mirë, pare. Ka të bënë? Mirë, besoj se ndihesh pak, le të themi, pak sa keq për faktin se do të thënë në një farë mënyrë, mbas asaj intervistës të keq përdorur, do të thoshja, ka shtënuar, le të themi, dhe personaliteti jot, sepse ndryshe keni folur tek ajo intervistë, ama ndryshe komplet është thënë dhe është transmetuar, do të thënë. Unë edhe në Instagram e kam paraqitur dhe kam bërë sqarimin për katës. Që në momentin që gazetari erdhi këtu, unë e prita pozitivisht, po bëj fjalë për Luizin, për një djalosh shumë simpatik, dhe në atë par i kam thënë që Luizi punën e ka nisur me pasion. Ta. Dhe kjo ishte arsye që në këshilla dhe porosit që unë ndash në ditën e ndarjes licencave në Ministrinë e Drejtësisë, nga falemderimet që mora nga noterët e tjerë, i vetmi që më ndaloi ishte Luizi. Ta. Edhe unë pash në sytë e këti djaloshi, pash entuziasmin, pash pasionin, pash përgjegjësinë për punën e re që do niste. Gjithashtu, në gjatë asaj interviste, thash që gjatë gjithë periudhës ti, Luizi nuk ka pas asnjë lloj problemi në ushtrimin e veprimtarisë si noter. I vetmi fakt ku Ministria e Drejtësisë edhe në bazë të ligjit u mbështet, ishte fakti që Luizi për angazhimet e tija që ka pasur për një periudhë të përsëritur 60 ditore, nuk e ka mbajtur zyrën hapur. Gjë që binte në kundërshtim me nënin 63 ligjit për noterin dhe kjo ishte arsyeja e vetme për cilën Luizi nuk e ushtron më këtë veprimtari dhe që ka dorëzuar edhe vulat pranë Ministrisë së Drejtësisë. Po ashtu kam thënë që Luizi në punën e tij sa herë që takoheshim ishte epiqendra e gëzimit që ndjelte tek të gjithë të tjerët. Faktikisht intervista ime, si që kam edhe përmendur atje, u dhan vetëm dy fjali nga intervista ime, dhe aq më tepër në vazhdimësi të intervistuarit parë, i cili kishte edhe qëndrimin e tij. Pra, jo, tani te intervistuari i parë, domethënë që po mundohesh në një farë mënyrë të thosh atë që vërtet nuk është e vërtetë. Dhe në këtë bazë, në bazë kësaj interviste të ati, është vënë vetëm ajo pjesa jote që nëse nuk zbaton ligjin, ligji ka rregulla. Vetëm kjo pjesë, nuk është dhënë pjesa që ju keni shpjeguar? Po, nuk ka thënë gjithë të tjera që unë thashë, se ne ndetim me gazetarin për 20 minuta, dhe të ishë për 20 minuta duke folur pyetje përgjigje, dhe përfundimisht, tuitarisht, marrësh vetëm dy fjali, duke sqaruar dy gjërat vogla për ligjin, nuk më dukë e sakt. Gjë që ja kërkova gazetarit ta japi të plot, më premtoj që do e bisedonte dhe mbasi e bisedoj më tha që është e pamundur. Ba. Kjo ishte arsye që unë detyrova pastaj që të kaloj edhe në qëndrimin tim edhe për sqarimin e kësaj interviste të cunë. Po tani gazetari paska pasur hall se ju do të dilit një farë mënyre si fan si Luizi, ndërkohë juve thjesht keni thënë të vërtetën më vëlla. Edhe pse nuk është transmetuar, kjo është e gjitha. Patjetër, e vërteta, me që merremi edhe me ligjet vetëm të vërtetën duhet të themi. Prandaj atëherë, unë gjeja atë që ishte e vërteta. Po me këtë që po më thoni juve, ju thjesht keni thënë ato të vërteta për sa i përket Luisit dhe se si është Luisi vërtet, se në këtë mënyrë mbas asaj interviste që është dhënë, po është dëmtuar shumë, po shumë fare në radhë të parë figura juaj e atë djalit, por mbi të gjitha e vërteta, sepse ka dalë nga goja e një personi administrativ i zyrës notariale. Kjo gjë tani mua si publik më bën që unë mos të besoj tek ju, sipas asaj interviste që u dha. Ama kjo që po më tregoni juve më bën të bindur që sinqerisht është komplet ndryshe ajo çka po më thoni ju nga ajo çka është dhënë atje. Pra, e vërteta që ndron këtu që po më tregoni juve, jo ajo çka është dhënë atë intervistë. Kjo është e pafalshme. Edhe në atë intervist, unë e vetëmi a gjë që kam bërë në lidhje me veprimtarinë e Luisit, ka qënë që
licenca nuk ushtrohet më, kjo veprimtari nuk ushtrohet më, për arsye të zyrës që nuk është mbajtur hapur për një periudhë përsëritur gjatë ditore. Po mor vlla, sepse në përballë ligjit, zoti Fazmir, ne jemi të gjithë të barabartë. Dhe kjo është më se rregullt, ama nuk është ai kontekst që intervista, që domethënë që video që ka dalë intervistuar ka dalë në kontekstin sikur ai paska mashtruar që u shequr licenca, në fakt nuk është kjo. Absolutisht, që... ka lidhje fare. Normale se para ligji nuk njeh as kushuri, as me mashtrimin, as me gënjeshtrën. Përkundrazi, gjatë veprimtarisë Luizi ka qenë korrekt edhe nuk ka pasur as pak probleme gjatë kohës që ajo zyrë ka qenë e hapur. Okej. Okay. Kjo është e gjitha, ma unë nuk kuptoj, unë në këtë gjë, sinqerisht zoti Fatmir, i bie që ai gazetar të marrë një padit të mirë për faktin të keq interpretimit të intervistës, se tani, si përfaqësues i zyrës, si nënkryetari i zyrës notariale, kombëtare në Tiranë për shembull, kjo hedh poshtë të gjithë mundin tuaj që keni bërë gjithë këtë punë në vite, është për gënjeshtrim. Është dëmtimi figurës tuaj. Kjo mua më fikson keq. Prandaj edhe bëra sqarimin për kas. Të uroj gjithë të mirat. Faleminderit. Edhe qofshi mirë, edhe forca dhe ju. Faleminderit. Faleminderit. Që të kasë unë gjë tani, mbas gjithë kësaj se çfarë dëgjuat juve, është e kotë. Është e kotë, domethënë nuk kam fjalë. Nuk kam fjalë. Sepse unë, si Andrea, si popull, si qytetari i Republikës Shqipërisë, fillova të krijoja mendime që zyrat notariale në Shqipëri janë sop, janë mos o zot vesh atje, por në bazë intervistës që më bëra me zotin Fatmir, mësova që nuk pas kanë faj noterët, por pas kanë faj ata që kanë keq interpretuar ose kanë keq montuar apo montazhuar intervistën e marrë nga zoti Fatmir. Tani, nuk e di çfarë të them, nuk kam çfarë të shtoj më.